kur në kryeqytet mira tifozu dyndën drejt arenës kombëtare për ndjekur ndeshjen mes Shqipërisë dhe Ishujve Faroe mbrëmjen e dinshme. Forcat e policisë kanë mësyr pranë një biznesi pranë stadiumit dhe në pranga kanë rënë me urdhër të SPAK. Ish zëvendës drejtori i policisë së Tiranës Erzen Breçani dhe gjithashtu ndër 11 të tjerë bashkë me të edhe Dedan Gjoni, i cili është shefi i krimeve në komisariatin numër 6 në kryeqytet. Anila Basha e Top Channel është me ne, Anila Hoxha e Top Channel është me ne në këtë mëngjes për të nasjaruar mbi këto detaje. Lexova emrin tënd në lajmin që Topi kishe vendosur në Instagram mbrëmjen e ndjeshme, ku ti kishe njoftuar pra e para lidhur me arrestimin e Erzen Breçani, një personazh i njohur, zvendës drejtori i policisë në kryeqytet, kështu që ndërkohë në kërkim është dhe i biri është në kërkim, Ervin Mata është në kërkim, dëgjuam gjithashtu një emër i njohur pra për lajmet. Na tregon pak se çfarë po ndodh. Dhe urdhri është i SPAK. Gjithashtu duhet të theksoj. Ka ndodhur pikërisht siç thatë ju, oficerët e policisë të njësisë operacionale janë njoftuar se do duhet që të për shkak të masave të sigurisë ndiqnin dhe ata masat e sigurisë për ndeshjen e futbollit. Dhe nuk është dhënë asnjë informacion tjetër. Ai diskret vijon të jetë ky operacion. Kur ata janë afruar në afërsitë të vendit ku do të luajë futboll mbrëmjen e kaluar, në momentin e fundit ju është kërkuar që të prangoset Erzen Breçani, i cili ishte afër tyre. Mbanin parasysh që forcat operacionale kur shkojnë me maska civile, kështu me pajisjet e tyre, shumica tyre kanë kufje, ata janë ndarë në disa grupe sepse janë 11 persona, të cilët konsiderohen nga prokurori i posaçëm i SPAK, dyshohen më saktë, si antarë të një grupi kriminal, në cilin është dhe bën pjesë edhe tani më i kërkuari Ervin Mata, një më shumë i lakuar vitet e fundit, po specifikisht dhe në veçantë të gjithë e dinë për ngjarjen kriminale në blok. Shkurtimisht shumë njerëz. Kush i përfshi pastaj edhe Ervis Martina, përfshirë edhe Ervis Martina që ngeli në luar. Një ish komando e kështu me radhë. Pati një vdekje atje. Po, pati shkëmbim me armëzjarri, një histori e cila u mbyll me vetëm një të dënuar, me ish komandon i cili tani e ka përfunduar burgimin edhe i është kthyer jetës tij. Dhe drejtësia bëri ca numra. Drejtësia në fakt interesante me atë çështje gjithashtu. Drejtësia në fakt në gjykimin e kësaj çështje, jo vetëm gjykata, po edhe prokuroria, unë më mend atë kohë që pati shumë vështirësi për zbardhjen e vendimit sepse pati një vendim të reduktuar në gati 7 vite për ish komandon, të cilat u reduktuan për shkak të gjykimit të shkurtuar në 4 vite, natyrisht që për shkak të përplasjes ai edhe në ambientet e burgut ruhej, kishte një ruajtje të posaçme për shkak të frikës së një atentatit të mundshëm në Mariol Billo, në kanë fjalën. Shkomandon për shkak të një atentatit dhe hakmarrjeve të mundshme në ambientet e burgut, ka qenë një nga këto ngjarje tipike që të cilat burojnë nga dhe janë efektet e asaj që ne në përditshmërinë tonë i quajmë si krimi organizuar. Mm-hmm. Edhe kjo ka qenë një e tillë, pavarësisht se në përfundim drejtësia në atë kohë i vendosi emrin që ishte një ngjarje sepse të gjithë ishin dakord për alibin. Edhe këto ndodhin më së shumti në Shqipëri kur ka midis personazheve të njohur sikurse është edhe Elvis Martina, që gjithashtu vijon të jetë me dy masa sigurie, arrest në burg në Mungesë, të jetë një nga më të shumë kërkuarit në Shqipëri, gjykat e posaçme. Për ngjarje të tilla zakonisht gjithmonë vendoset ky përzaktimi që për motive dopta, pse më pe, jo po pe të dashurën time, pe partneren time, pe këtë, pe atë, por që këto janë dihet. Në fakt, kriminologët thonë që këto janë historira të mbartura për pasavit e tjere shumë era. Për të kthyer, Te operacioni i cili drejtohet nga prokurori posaçëm Vladimir Mara, ka dyshime jo zyrtarisht, duhet thonë që prokuroria posaçme SPAK nuk ka dalë ende me një njoftim zyrtare për rjedhim as policia shtetit, sepse operacioni nuk është përmbyllur ende, mbasi disa të tjerë janë ende në kërkim, midis tyre edhe ish oficer policie të tjerë. Janë përmendur këta emra? 11, jo, nuk kanë dalë sepse nuk janë. Jo, këta emra që kemi lexuar, të tjerë. Emrat të tjerë, këta emra që kanë dalë janë emrat të cilët u arrestuan. U ndaluan pra. Pra është realizuar arrestimi i tyre. Dedan Gjoni pra, që është shefi i komisariatit në komisariatin 6. Shef i krimeve në komisariatin 6. Është arrestuar me urdhër të SPAK. Erzen Breçani. Është në detyrë, kjo nuk është një ish. Është shef i krimeve. Ai dyshohet për sigurinë të mjeteve për të kryer një vrasje. Nga dënat e mia paraprake më shton që
në kuadrin e planeve për të kryer vrasjen, grupi nuk e ka realizuar vrasjen, them grupi sepse vepra që ka ngritur prokurori posaçëm dhe që dyshon është edhe vepra e grupit të strukturuar kriminal. Por që ka dyshim Anira ndjes që po të ngasme po. Grupi strukturuar kriminal, na, për publikun e gjerë, edhe për grupi strukturuar kriminal do të thotë që secili nga antarët, të cilët janë në të njëjtën linjë, kanë role të veçanta në funksion të një ngjarje të caktuar kriminale. Në këtë rast, grupi strukturuar kriminal që po hetohet nga Vladimir Mara kishte dhe kryente veprimtari edhe në fushën e trafikut të drogës në Europë, natyrisht që bënte edhe plane për të vrarë persona të tjerë, natyrisht që ka edhe një drejtues, për cilin ne nuk mund të themi ende se kush është ai. Pra ne nuk mund të flasim me deduksion. Është një organizatë kriminale e vogël ndoshta, po grup. Jo. Grupi strukturuar të paktën e kuptoj. Nuk është aq e vogël sa mund të konsiderohet. Kur është mbi 3 persona, se Shqipëria ka patur dhe paradokset në kësaj natyre. Kur u gjykuan grupi Bajrave tek ish prokuroria e krimeve të rënda, ishte një operacion shumë i madh në atë kohë dhe natyrisht që pati një mbështetje shumë të madhe mediatike, sepse kuptohet Bajrat janë ata që janë në fushën e krimit dhe kishin arritur deri aty sa krijonin një gjendje paniku, terrori në qytetin e Shkodrës tek banorët dhe madje banorët taksoheshin aktivitetin e tyre, le ta themi kështu. Pra për aktivitetin kush kishte një dyqan, një biznes të vogël, tipike mafioze, mafioze po. Patjetër. Dhe në fund prokuroria posaçme SPAK shpalli moskompetencën sepse tha njëri nga dyshuarit ju ngrit akuza e armbajtjes, kështu që u veçua nga grupi. Tjetri një vepër më të lehtë, tjetri një kështu e një ashtu dhe ngelën vetëm dy persona. Dhe prokuroria posaçme SPAK tha, në këto kushte ne jemi detyruar të jo, më falni, korrigjohem, ish prokurori i krimeve të rënda deklaron me vendim dhe kjo aprovohet edhe nga gjykata e krimeve të rënda të asaj kohe, jemi duke fol para 2019-s. E thot që nuk ka grup kriminal, se një grup kriminal nuk përbëhet nga dy veta, për këtë arsye ne po i çojmë dhe ja çojmë për moskompetencë Shkodrës. Ju pasaj e dini metamorfoza 1 për ndalte metamorfoza 2. Metamorfoza 1 nxori pasaj diskutime se si Bajrat flisin me një prokuror, jo po do mbledhësh veprën penale, jo se si ata ishin të lidhur me një biznesmen që tani më është në burg. Ajo që po zbulojmë është që ajo që po zbulojmë dhe policia dhe po themi ligji pas se si mund flitet për sigurinë e besimit të qytetarëve në këtë rast gjithkohë, domethënë. Unë e kam thënë vazhdimisht, sigurisht. Unë e kam thënë vazhdimisht dhe kjo nuk vjen se kam më shumë informacion, po gjithë ato që kam shkruar dhe analizat që kam bërë në ndër vite vin për shkak të eksperiencës. Unë kam parë në fakt vitet e fundit një transformim jo të mirë të policisë. Pra është në dy drejtime. Patjetër ka njerëz shumë të përkushtuar që luftojnë ligjin dhe janë dhe shumë dinjitos, profesionistë të tjera që kanë nevojë për ndihmë, por nga ana tjetër policia kaloi, le të themi, dhe ka kaluar drama shumë të mëdha, sa i takon asaj që mund të quhet si kriminalizimi i disa veprave tyre edhe në nivele drejtuese. Mënyra se si ata janë emëruar, mënyra se si ata dhe vazhdon është për të ardhur keq, se si një oficer policie vijon për vite me radh i nështrohet rregullave të ligjit të policisë për të marrë atë gradën, duket si e thjeshtë, po do ta shpjegoj. Pra ndjek vit mas viti, 5 vjet për të marrë gradën oficer, disa vite tjera për të marrë në komisar, disa të tjera, dhe ndërkohë për të futur këta miqtë e ministrave e miqtë e të tjerëve, është hapur kjo dritarja dhe vjen ky oficeri me duke bërë vetëm 6 muaj polici, vjen dhe merr gradën e nën komisarit, pra bëhet lideri i atij policit që ka krijuar rrjetin e burimeve të veta që punon aty, se ky është problemi i policisë. Problemi i policisë shqiptare është ky që oficerët e thjeshtë, ata që punojnë dhe që janë në bazë, nuk shpërblejnë asnjëherë dhe nuk motivohen në kuptimin e ngritjes së karrierës, as ngrihen as financiar dhe pastaj leadershipi, pra ai nën komisari i thjeshtë që hyri nga dritarja me vetëm 6 muaj shkollë dhe sepse ka përfunduar një shkollë tjetër, bëhet e prori atij policit që ka informacion. E po këtu ka diçka. Nuk mundet të drejtoj dikush që nuk nje edhe në nivelin më shef njësie, edhe në shef sektori. Nuk mund të drejtoj dikush ka bërë 6 muaj atë akademin dhe mund të keqen excellent, por nuk di si mbahet arma, nuk di si firmoset një proces verbal e kështu me radhë. E di çfarë kam pikas një nga çuditrat më të mëdha të policisë para 2 vite e gjysmë, oficeri i ekselencës në një komisariat të Tiranës. Ai
bëhet në komisar me këtë metodën, kështu që kjo gjë duhet këta të gjithë kushdo që e ka futur metodë duhet të reflektojë. Po, mund të shkojë oficer ekselencë dikush që duhet për ekspertizë mjaft të specializuar sa i takon një biolog, që duhet tek një kimist, që duhet laboratori kriminalistikës, dikush i gjurmon këto dhe oficeri mbasi merr gradën në komisar, vendoset shef sektori në një komisariat Tiranës. Dhe ai, mbasi policët e terrenit e sjellin të arrestuarin, ai kujtonte se këtu përfundonte gjithçka, ishte mbyll komisariat. Dhe ai nuk e dinte që bëheshin letrat, firmose ekspreses verbali, sepse ka dhe këto referohen. Si shpara filmat? Dhe personi ishte një nga personat që ka qenë i akuzuar për pengmarje, pengmarje e spitalit ushtarak, ai është dërguar me shumë teja fateve dhe është liruar. Të çështë e ka patur Ndini Tavani si prokuror dhe unë e kam gjumuar në gjykatën e Tiranës. Nga mosdia, nga mosdia e policisë domethënë. Nga mosdia, pra, dhe një reform brenda policisë po ashtu. Patjetër që duhet dhe shumë por kriminalisti, e kishim tek kriminalisti. Po, kemi ka pak për të shkuar tek çështja e Erzem Breçanit. Erzem Breçani ka qenë një oficer policie, ka qenë pjesë e strukturave të forcave RNA, natyrisht në atë kohë kur ai ishte pjesë e forcave speciale, ka qenë një oficer i spikatur dhe mjaft i përkushtuar. Mediatike se kemi shumë shpesh. Absolutisht ka qenë natyrisht dhe prekos kur ai u largua nga si zëvend, ish zëvendës drejtori i policisë Tiranës, ka qenë shumë aktiv në fushën e si ekspert për jo vetëm për kriminalistikën, por edhe për gjëra ndryshme, për një ndryshme. Por siç sikurse thot Spak, edhe ai është rrethuar nga aplikacioni Sky në komunikime të ndryshme. Ai dyshohet për pastrim parash, por Spak nuk e bën të qartë se cila është skema e pastrimit të parave, parate kujt pastronte dhe kë përkrau ai në një ngjarje të caktuar, sepse ka dy vepra penale të njëjta me të birin e tij, i cili, siç thash, lidhet me Ervin Matën për shkak të një martese me një nga të afërmit e Ervin Matës, ky fushi. Jan Krushi, ky i fundit djali i Erzenit. Djali i Erzenit është Krushi me Ervin Matën. Ky i fundit gjithashtu i kërkuar për vepra më të rënda, sikurse është ajo e grupit kriminal. Midis tyre ka edhe të dyshuar për shpërdorim detyre, të cilët nuk janë arrestuar ende, por mbetet e paqartë funksionimi real i grupit. Kush ishte drejtuesi? Mësoni detajet juve, çfarë bëni? Spak ka treguar, ka konfirmuar që do të ketë një reagim zyrtar më njëherë sapo ta përmbyll operacionin, pra më njëherë sapo të arrestohen të gjithë sepse janë dhe disa persona të tjerë në kërkim, do të ketë një version dhe do të jenë me role të ndara. Pra, kush ka bërë çfarë? Dyshohet që çfarë ngjarje kush implikuar, po midis tyre ka dhe veprën e të dyshuar ka veprën e trafikut të drogës. Akuza, urdhër arreste, hetime, ministra, ish-ministra në derën e SPAK, shefa komisariati, do të vijojnë këto aksionet e SPAK, do të dëgjojmë edhe më shumë deri në fund vitit? Tani po besoj që po. Se deri më tani po dëgjojmë konsiderueshëm, edhe në një periudhë gjatë të shkurtër kohore. Do ketë besoj që po, që mos bëjmë tani. S'keni parë gjë akoma, po thot Anita. S'keni parë gjë, është SPAK-u në këto moment. S'keni parë gjë akoma, është SPAK-u. Era e ligjit. Era e ligjit. Më pëlqen këto. Vazhdo me këto, to fjalë. Është shumë e bukur. Era e ligjit, SPAK-u, s'keni parë gjë akoma, është shumë mirë. Anita Hoxha, jam shumë mirë njohës, ishe këtu. Faleminderit për gjithë. Faleminderit juve. Shumë mirë.